Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Ky studim do t'i lumë të roj gratë dhe vajzat. përdorni hurmat në këtë mënyrë dhe shëroni këto së mundje. Jemi endë në sezonin e hurmave ose mollëve të orientit si pas për kurfizimit letrar për shkak të originës të tyre, së pari në kin dhe më pas në Japoni. Ja vlen të përmëndim se sa i dobishëm mund të jetë kë frut tipik i vjeshtës për shëndetin tonë. Një ndër frutat që mund të përdorim shumë dhe me variacionet të ndryshme në guzhinë. Përfitimet e këti frutit të mrekulueshëm, një hektogram i këti fruti me lëkur të verdhë në portokali, siguron 65 kalori dhe përbëhet nga 80% uj dhe 80% sheqer me gjurëm të proteinave dhe ndyrnave, ndërsa ka redh 2.5 fibra. Kur më përmban gjithashtu, kalium, kalcium, fosfor dhe vitamina A C dhe B. Duke që në pasur me vitamina dhe beta-karoten, hurma gjithashtu siguron në organizmin ton një sasi të mirë të antioksidantëve të cilët krye një veprim para ndalues kundër të moreve. Një frut shumë energjik rekomandohet që veçanërisht në rastet e mungesës o reksit dhe për ata që praktikojnë sport regullisht. Me gjitha të, hurma është një frut i cili nuk rekomandohet. Në rast të diabeti për shkak të indeksit të lartë glicemik, që shkakton një rritit të papritur të sheqerit në gjak, gjithashtu rekomandohet të konsumohet në mënyrë të moderuar edhe në rastin e mbipeshës dhe obezitetit për shkak të përmbajtjes të lartë të kalorive përfitimet shëndetësore të hurmave. Forcojnë sistemin imunitar, si që është përmëndur tashmë, hurmat përmbajnë vitamin C, e cila forcojnë sistemin ton imunitar. Prendaj kë frutë të shmirë të serviret në tryes në periudën e ndryshimit të stinëve për të nëmbrojtër nga virozat tipike të vjeshtës parandalojnë së mundjet kardiovaskulare dhe jo vetëm. Hurmat favorizojnë dhe absorbimin e hekurit. Një laksativ i shkëllqyër, duke vepruar drejt për drejt në mëlqi dhe në zorë. Hurmat janë një laksativ natural fal taninave dhe fibrave të pranishme në tulin e tyre. Që të përfitoni maksimumin e këtyre benefiteve, ato duhet të jenë të pjekura mirë. Diuretike, për këtë funksion, këto fruta duhet të hajnë në mëngjes dhe të papjekura mirë. Në këtë kushte bëhen një diuretik i shkëlqyer, falë për mbajtjes të kaliumit, për energji. Hurma konsiderohet si një frut ideal për fëmijët, ata që merren me sport dhe personat astenik pas kanë vetit të kanë veti të shkëllqyëra energjike, falë sheqernave që përmbajnë. Mask fityre me hurma Falë përmbajtje së lartë të vitaminave dhe kriprave minerale, hurmat janë një ilaq i vërtet jo vetëm për shëndetin, por edhe për bukurin tonë. Ato kanë efektet të shumëta të dobishme për lëkurën dhe për flokët. Për shëmbullë, tulli i hurmës mund të përdoret si një mask bukurie për rigjenerimin e lëkurës të fityrës. Mjafton ta lini të veproj për 5 deri në 10 minuta për ta lejuar lëkurën të thith të gjitha benefitet e saj për një efekt kundër Shtoni gjithashtu edhe disa pika vaj u Shpesher është quajtur edhe si pema e paches, për shkak të mbjetesës së bombës në Nagasaki, molla e lindjes, pema e shtatë virtyteve apo ushqimi i perëndive e të tjerë. Me pak fjalë, hurma është fruti që mbart më shumë misticite se çdo lloj fruti tjetër. E kemi ngrënë me kujdes nga frika se mos linte njolla që për mamat ishin të vështira për të hequr, për pa e ditur se qëfar vlera fshihen brënda saj, këtu dhe të mësoni disa prevetive të hurmave, të cilat janë vërtet pozitive për organismin tonë. Dimon në tretje dhe në jashqitje Në fakt, hurma ka aftës ti shumë të mira, laksative dhe ndimoj në jashqitje, për shkak të përmbajtjes së lartë të fibrave. Por nëse ato konsumohen të papikura mirë, pra të pastra me tanin, ato janë të dëmshme dhe dëmtojnë këtë proces. Nëse konsumohen të pikura, ato mund të jenë një kur mjaft efektive në trajtimin e konstipacionit. Forcojnë imunitetin dhe sigurojnë energji për organizmin. Hurmat janë të pasura me vitaminë C, e cila njët për vetit e saj në mbrojtën e imunitetit. Nga anë tjetër, ato përmbajnë sasti të lartë ujë, sheqeri, vitaminës dhe mineralesh, Sasia e lartë e karbohidrateve të kurmat i bën ato të dobishme në përfitimin e energjive të nevojshme për organizmin. Luftojnë aneminë. Në fakt, nuk ka studime të mirë filta mbi këtë efekt, por thuhet se hurmat mund të stimulojnë prodhimin e ruazave të kuqe të gjakut. Si dhe prodhimin e hemoglobinës në sajtë të shtimit të përthitjes së hekurit në zorë për mes shqimeve, duke quar kështu në përmjërsimin e shkallës anemisë. Luftojnë lodhjen, stresin, dhe së mundjit kardiovaskulare. është parë se hurmat kanë efekte pozitive në përmjërsimin e lodhjes dhe stresit psikologjik. Rridhimisht, si pasoje faktorve të tila pozitive, me ndohet sa të ndimojnë edhe në përmjërsimin e së mundjive kardiovaskulare në të cilat njëhet si një faktor shkaktar, stresi. Hurmat janë dietike, ka një veprim anti-inflammator me përmbajtje, përmbajtje në indyros dhe ujnë, a i kini shëjuar ndonjë hera to. Hurmat përbëhen kryestisht nga uj dhe 6-10% sheqer i balansuar nga ngrënja e fibrave. Kalorit janë 65 për 100 gram dhe është e pasur me minerale dhe vitamina. Këto fruta janë të shkëlqyra për digje i ndyrash, dhe i sigurojnë trupit vitamin C, kanë një veprim anti-inflammator me përfitime në mbajtën e indyrës dhe ujtë. Pse hurmat ndimojnë për dopsim? Prania e ullot e kalorive, përveç nëmri të lartë të ushqyësve të tjerë të dobishme për shëndetin, e bën hurmën një frut ideal për ta shijuar gjatë dietës së humbjes së peshës kurma konsiderohet dhe rekomandohet për të larguar lëngje dhe toksina, stimulon butësisht aktivitetin e zorëve në eliminimin e mbeturinave falfibrave të saj. Shia e ëmbël pastaj zvogëlon dëshirën për ushimet të tjera me sheqer dhe indyra dhe prandaj mund të përdoret në vënd të ëmbëlsirave me kalorit të lartë. Përveç kësaj mund të konsiderohet si një shtojc natyrore që mbush gjdo mangësi të vitaminave, minerale në veçanti të karotenoideve që janë të mira për zemrë dhe për lukurën. Për të ndimuar mëlqin për një këtë lëngë, centri fëgonit gjus më hurme me një copë gjëngje dhe dy luk lëngë limonit të freskët, ju do të përfitoni një pjetë të shkëllqyër detoksifikues të përmëlqin e cila duhet piresëll. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët uaj. Falemin derit!